Dënimet e përbashkuam, se do duhet të ketë një dënim të përbashkuar për gjithë veprat që diket. I ka këto 2 vjet, në lëndën tjetër do ketë 1 vjet e gjysë, lëndën tjetër do ketë 4 vjet, dhe ato të bashkohen me një akt përgjithshëm me dënim, themi 5 vjet e më tepër, edhe ajo është elementi i bardhë që me forcën e ligjit ndërpritet mandati. Sepse do të thonë që pas ka një mundësi. Ka mërë mundësi, por mundësitë janë institucionale, nuk janë parlamentit ato mundësi.